Jo rrugë të shtëpijë drejt Novobërdës, vendi i cili konsiderohet si një gur i çmuar i trashëgimisë historike dhe kulturore të Kosovës. Mahnitse, kjo anë bëhet gjatë stinës së dimrit, kur gjithçka merr pamjen e bardhë dhe mbizotron qetësia. Me siguri që keni pasur rastin të dëgjoni shumë për kalane Hartanës, por çdoherë informacionet mbi të janë të një rëndësie të veçantë. Për historinë kësaj kalaje, rrëfen kësaj radhe Fitim Bunjaku. Tash për momentin gjenim në Citadel, kjo është pjesa kryesore fortifikatës, që Citadel, tham do thotë muri fundit i rezistencës, gjuhën latine, përbohet prej 6 kullav, ku kulla kryesore ka qenë kulla 1, kulla donjon, pas edhe kulla 6 i ka pas shkollë për me hypë për monitorim, edhe në vitin 2015, si që se kam heret, është zbulu për herë të parë, pas pastrimit materialit rënoja që kanë qenë, është zbulu një kishë, miniatur, ku e kemi njëtë me kishën e kemi edhe një pak zimore, ku ka mujtë mu përdore edhe si saun, edhe kemi zbulu, janë zbulu dy bunare që kanë qenë rezervare të ujit, kuptot edhe kemi palatin verior, ku ka qenë vendbanimi në pjesën veriore, edhe palatin jugor, ku ka qenë vendbanimi në dy kate në pjesën jugore. Kjo është pjesë e Citadeles, që është pjesë e fortifikatës, se ne e quina kala, po kjo realisht është fortifikatë, është e dizajnume për mbrojtje ushtarake, edhe ke përbat prej qyteti Sipër edhe qyteti Tullt, ku qyteti Tullt është pej natë një ari hapsirë. Kjo është stilit romak. Sigurisht pej familjes Buqa në periudën e Raguzanëve është ndërtu kjo. Është e shef poshtë ku është në Dezjarmi, ato vrimat që i shef, është dysheme, është e hapën dikur rrëth gjysë metre, flaka ka depërtu, o gjashet janë anash, edhe e kanë zetë dyshemin. Nalt ka qenë ena e modha, po kazani që qujt, ka vluin, edhe për mes aty në vrimat, avulli ka depërtu mreda. Që thash ma heret, ka mujtë përdoret si saun, për pastrim, ka mujtë përdoret edhe për dezinfektimin e rova me temperatur të lartë avullit, kuptohet, edhe ka mund të përdore si pak zimore. Po është dhe një verzion tjetër që, si pas hymjës, e se se ngusht është hymja, dhe me thonë është kontrolu hymja, ka mund të përdore të si farkatore. Dhe me thonë ku janë regullu monedat. Si pas ti, Novobërda njihet për shumë monumente fetare. Pjesën po është lindore, shofim asetet tjera të monumentet që janë si katedralja e Shënkollës, gjamia e Osman Efendis, që është 1758 ndërtume, tyrbën ma herë që jemi po shtëpin e vjetër, e kemi kodrën e madhe, që është 1260 metrë në alësim bidetare, ku në majet kodrës janë rënojat e një kishë paleokristiane, po, është kishë dyshohet dikun shekullit 8-9, edhe është shtrirja e qytetit vjetër, ku derit e kolonia është kolonie banorve, minatorve, ku dyshohet që ekziston edhe qyteti Domesin. Qyteti Zhdukun, qyteti vjetër, si qyteti Trojës që ka qenë, që është qyteti Zhdukun. Këto të shumta janë edhe monumentet historike të mira vjetëve më parë. Kjo është një ndër shtëpit më të vjetra në Novobërd. Është shtëpia e Murat Novobërdaliut, ku ka të përdhes kjo pjesë, daton që nga vitin 1905-1910, ndërsa ka të dytë është ndërtuar
pas luftës së dytë botërore. Jemi këtu pranë tyrbës së Mehmedit të vjetër e cila datën nga shekulli 18. Brenda kësaj tyrbe është një histori interesante, ku shumë të rinj edhe të reja e kanë gjetë fatin e jetës duke bërë ato lojnat, sidomos gjatë kohës së shëngjergjit. Mrenda është fitimi i cili është duke na prit, por rregulli i parë për me hin mrena tyrbe është me hin me kamen e djathtë, mos me shkel pragun, edhe mrena i hina fitimin. Përshëndetje, Fitim. Përshëndetje. Ana tregon pak historin e kësaj tyrbe se cila gjendet në Novobërd. Po, si që cekt edhe jo, kjo është tyrbe njëfët si tyrbe a Mehmetit jetër. Mehmeti daton prej shekullit 18, kuptohet ka qenë bektashin. Realisht, Mehmeti është i varosën në vendlindjen e ti, kurse organet e mbrenshme tina janë të varosën në këtu, disa sende ti personale. Tyrbja e përmëtëse këtë dhu maherët që e kemi ditën e Shëngjergjit me 6 maj, më ledhen dikun 5.000-6.000 të rethit, edhe është ka kalu si tradicionale tash rrotullimi qeremidës për misjell fat të rive në jetë. Edhe ku kemi shumë rase që ka ndodhë janë njoftu dhe kanë përfundu me martes. Dhe me thonë është tradicionale tash, tash e shumë vite. Viteve të fundit, banorët e Novobërdës janë angazhuar shumë për promovimin sa më të mirë të vendit të tyre. Me punën e tyre, ata kanë bërë që bukuritë e Novobërdës të shëndrojnë në atraksion. Kështu ka vepruar edhe Murtez Novobërd Aliu, i cili pas 15 vjetësh e ka lënë kryeqytetin dhe i është kthyer jetës në këtë vend. Një kohë gjatë na kemi jetu këtu, e mas lufte veç jemi këtu mas 10 vjetë, kemi jetu në Prishtinë më herët, ta që me orëtu kemi qenë një biznes dvogël, familjarë, ku ju ofrojmë gjithëve këtu ushqim tradicional, kemi edhe dhomat fjetjes, shto që t'janë njëse ardhën kush ka dëshirë. Venja shumë, veni është i mirë, si do mas verës, po edhe dinit e ka atë shijen e vetë, kush vjen veç, vjen edhe hera tjera. Kemi shumë që vinë për janë, për në gjithë Kosovës, vinë kena vilat, që i kanë dërtu këto në përgjësi, edhe vinë rime dhe rinë i natë dy edhe shkojnë, shtë që dohen shumë knaqen. Në një ditë të zakonshme, takimi me vizitor është i pashmangshëm, edhe ata që vinë për herë të parë kanë përshtypje të mira. Petët kafe, a hëngrit na i drek? Vesh, ka një kafe turke kena pi? Tash, po, petëm ka një kafe turke, kurse po është në atë restorantin, hëngrën buk, flinja, po... Do më thonë ushqime tradicionale. Ushqime tradicionale, po. A na të regoni, a vini shpesh këni? Unë e vi shpesh, po. Petëm e të thonë, po, ki vje shpesh, unë për herë të parë, a? A të pëlqeo me që i rë. Super, a? Ka një unë përshtypje. Të regona pak ma shumë përshtypje të Novobërdës. Drejtën me të thonë, unë e karë shumë mirë, a gjithë që i hëngërën të verë bërshime tradicionale, ata si fresh thoi në Zvicër, dishka si... E ka mbulu bora Novobërdën, apo ju knashin kamje? Ja, është kjo natyre mirë, që edhe virës, edhe dimit është mirë këtu, unë e vi shpesh herë. E përfunduam këtë vizit me dëshirën për t'u kthyer përsëri, e sidomos në një ditë me diell dhe gjallëri gjithandej.